Po përfundojeni, zoti Plumbi. Do të sinë pyetja ime ishte drejt për drejt. Një seri pastaj. E keni ushtruar juve pushtetin tuaj politik që ju jep qenia deputet që gjykata X të blej letër higjienike apo kopshi X të blej Coca-Cola? Një shumë faleminderit për pyetjen e dashur koleg, po un vetëm kam dhuruar. Di që vetëm kam dhuruar dhe prisja që këtu të më kshithirur sot të më falderoni, thoshit deputet. Ka shumë sa i ke dhuruar ti buxhetit të shtetit, e këto ne të duam të rish deputet prap, nuk ka shanse unë të merem me letra higjienike, së merem me gjërat më dhaja. Zoti Bardhi, pastaj zoti Koreshi. Spari, zoti Sinaj, se po e kalon paksin shumë debat personal dhe unë nuk doja të bëja politik, sepse kjo çështje kushtetuese dhe ligjore. Se po tjetë për të bërë politik, ju jeni vetëmi deputet që përmendeni në raportin e Transparency International që është ndryshuar ligji për rimbursimet e TVSH-s, to që thua ti që kanë përfituar, që të përfitoj kompania jote. Është me emër dhe me mbiemër në raportin e Transparency International. Po unë nuk po e kaloj këtë gjë në politike, po analizojmë letrat, po analizojmë faktet dhe po kërkojmë që të shprehet gjykata kushtetuese. Po tani të vish tu dhe të reklamosh se kur, më falë, po si pas të dhënave po publike, kompani tuaja përpare se ju të bëshit deputet ishin gati në faliment, ju ishit nën sekuestro, u bë deputet nga tre kompani e ke qu 25 dhe ne nuk po ta themi këtë. Sepse nuk po duam të bëjmë politik me këtë rast sa ko bëhet fjalë për një çështje kushtetuese. Dhe krejt lehtësisht, me qënë se ju besoni të drejtësia ju e, a thashtë 10 herë, s'ka nevoj me bë as numra, as i kam falë kaqë, kam falë kaqë, kam falë kaqë, po ke falë se ke përfitu. Ne tjerët, një pjesë për neshtu, nuk kemi qa falim, se jetoj me rogën, jetoj me rogën. Po pra po, para se të bëshe deputet, t'inzirë dhe të dhënat, para se të bëshe deputet, kompani tuaja kanë qënë në sekuestro për shkatë të detyrimeve, për shkatë të detyrimeve pravambetura. U bë deputet dhe ka shku nga minus fitimi, ka shku... Po pra... Ju lutem zoti Bardhi mos ta nxjerrim nga binarët e diskutimit kushtetues edhe procedural. Zoti Sinaj, shumë shkurt dhe zoti Koreshi. Atëre, as një sekuestro, bizneset e mia për probleme që mendon zoti Bardhi se pas ka kështu. Po, zoti Bardhi, ka qenë një donacion që i bëra unë njeriu tim të afërt për të bler shtëpi. Edhe ai njeriu i më afërt që bleu shtëpi nuk e pagoi shtëpinë bankës dhe banka kishte më kollajt me merte lekët mua. Dhe mi mori lekët mua dhe a ishtë njëri më gëzon shpinë. Me këto mere shtë janë gjëra banale. Në të rëgjë në nëzirë tani, detyrën tani të flasim edhe gjëra tonat të brëndshme. Qa më thua mua me internation, qa me OJF mere shtë, me OJF, ajo është OJF më. Po qa, po tre, e OJF, ta themu në shë OJF dhe ajo që thua ti. Po, mere vërtetoje, mere, nësjel OJF, mere vërtetoje që është atilë. Mere vërtetoje. Zoti Sinaj, ju e dhatë shpjegimin tuaj. Ajo meret vetëm me shpifjet që tonë njërë për gazetë. Meret me shpifjet që tonë njërë për gazetë. Ju lutem mos ju referoni njëri tjetërit, i dhatë shpjegimet tuaj, zoti Koreshi. Zauroj zoti Bardhi. Pyetja ime ishte nga 2017-a që jeni bërë deputet deri më sot, big marketet janë shtuar apo janë paksuar? Me që keni qenë pas? Po. Unë shikoj që keni një zel të madh për të mësuar nga biznesi. Por këshilla e parë që do jap është që nuk bëhesh biznesmen mbas politikës, se do të paraqyqoj dhe populli. Biznesmen bëhesh në kohë kur duhesh bërë biznesmen dhe ti tani do të kuptosh nga unë se çka ka ndodhur me biznesin tim. Di gjë ti, nderuar koleg, sa supermarkete kanë pasur para se tyja deputet? Të bëju një pyetje ty, se ti po më thua ma janë shtuar apo jo. Të themu një pyetje. Sa supermarketet kanë pasur para se tyja deputet? Supermarketet mia, atje ku un kam kuota pasive. Në ato, sa kanë pasur un para se tyja deputet? Po të pyes un tani ty. Faleminderit. Thjesht jepni përgjigjen tuaj pa pyetje për kryetare. Po si mund të jap un përgjigje për punën e palodhur të 2500 punonjësve dhe të një stafi drejtues
me një numër të jashtëzakonshëm ortakësh që kalojnë mbi 30-40 ortak që punojnë natë ditë atje, të vi zoti Koreshi të mpyes mua këtu se ça se mos i kam shtuar nga politika. Jo zoti Koreshi, unë sa kam qenë deputet këtu, kam punuar kundër interesave të mia personale. Jo prindërve. Po normale se biznesim ka qenë gjithmonë në rritje. Faleminderit zoti Sinaj, zoti Çuçi. Faleminderit kryetare.